bash, as një kufi nuk në ndalë urime liberalizimi sot, urime edhe për UEFA ndje një javë historike ka shkruajtur presidenti i Republikës Hashim Thaçi në një postim në Facebook në momentin që është marë vendimi për heqjen e vizave. Natyrisht, ky lajm për qytetarët e Kosovës vjen më shumë se 70 muaj pas premtimit original të presidentit Thaçi, është kryetari të PDK-s Hashim Thaçi, pra i cili në 10 në nëntor të vitit 2010 kishte vënë se lëvizja e lirë për qytetarët e Kosovës do të ndodhte brenda 15 muajve. 70 muaj më pas do të na duhet të presim edhe një